Një nga veprat e para klasike në historinë e muzikës, opera balete Karlof, Carmina Burana, bëri bashk të fundjavë në Teatrin e Operas 200 artist. Koreografi ungarez Yuri Vamos e rivendos veprën në skenë pas 9 vitesh, me energjinë e artistëve të rinj dhe skenën e rinovuar, ndërsa si balerin protagonist, zgjedh Adela dhe Angelo Muçollarin, si dhe Odeta Dishnicën. Dashuria, dialogu burr-grua gërshetohen me fatin e lojën, Vamos ia servir publikut triumfin e ndjenjës, ndaj veseve egos dhe arrogancës, përmes elementëve sensual, sarkazmës e misticizmit. Solistët, trupa e baletit, orkestra, kori dhe formacioni vokali, forsave të armatosra, rrëfyen përmes lëvizjeve e muzikës, raportin e individit me ligjet e natyrës, dështimin e destinuar të atyre që i kundërvihen. Muzika që kompozitori gjerman krijoi 9 dekada më parë u frymzua nga përmbledhja 24 poemave me të njëjtin emër, Carmina Burana, si pjesë e një ndërshkrimi të guximshëm mesjetar të shekullit të 12. Vamos ruajti konceptin original, ku prologu, pjesët e finalja erdhën përmes një fryme moderne.